Edhe unë e dyshoj në qatë pjesë. Cilën për shembull? Për qatë gru, që ti ki fmi. Kur ish për jetën. Ha? Për jetshme, ish thashë. S'është funi i botës. Po. Një femër mund të me metë shtatzon edhe Jo, prej një po, mas natës që pari- ka lënë. Jo, mas pari unë diçka çka i bëj, nuk e lë kur fëmijën tim diku me jetu me dikon tjetër. Absolut kur hiç. Sepse unë fëmijët i du. Edhe besa pelusi gruën time, nëse nuk bën fëmijë më, sepse nuk ka problem, nuk e di pse, nuk po don Zoti, unë po du me adaptu një çik, sepse ëndra ime është pa vdek, do të thotë s'du me dek pa pasur Pas, një vajzë. a s'ka shumë muj që ti ke shkru një status që ti je ndo? Ku? Kur s'kam shkru? S'është e vërtet. Që ti je ndo me gru? Jo, kom pas probleme. Sepse unë 4 vjet jetoj vetë ma shumë në Kosovë. Ajo Edhe i jeton- ke shkru lloj, ajo s'u kanë keq, u kanë po, shumë mirë ai sa, po. që ke shkrujt. Po. Që ke shkru për një person që e ke jetu një gjysë dekade të jetës. Prej Pa 13 më se 7 vjet. Po. Po, Një sekond, një sekond. mos e Shtash, kërku, po. shtash.